Përshëndetje, po ju prezentoj me sjelljen më të re inovative të ditëve të sotme. Inovacioni që ne kemi menduar të hedhim në treg dhe të kryojmë një shërbim cilësor për klientët tanë, është një aplikacion që ka si synim një lidhje të qëndrueshme konsumator-farmacist. On Pharma çon farmacinë direkt te konsumatori, vetëm me një shkarkim të tij në Play Store. Qëllimi ynë kryesor është thjeshtësimi i marrjes së kurimit të duhur, në kohën e duhur, në vendin e duhur. Pra, farmacia do të jetë në shërbimin e klientëve, duke i çuar medikamentet që ata kërkojnë në adresën ku ato ndodhen, duke eliminuar kështu dhe mundësinë e shkaktimit të dëmeve të tjera për t'i marrë ato. On Pharma do të jetë pikërisht aplikacioni i duhur si për të ndihmuar farmacitë shqiptare, ashtu dhe për të njohur konsumatorët në lidhje me medikamentet, duke ndërgjësuar ato në lidhe me përdorimin e tyra. Funksionet që do të kryej kjo aplikacion do të jenë porositje e medikamenteve online, duke caktuar orarin e marrjes së porosis, gjithashtu dhe sigurimin e transportit të medikamenteve deri te klienti. Kemi menduar që për përdorimin e këtij inovacioni të jenë grup moshat nga 18 deri në 70 vjeç, të cilët përmes nesh do të gjejnë ato farmaci që ofron shërbimin më të mirë e më të garantuar. Aplikacioni i lejon konsumatorit të kërkojë për çfarë do lloj medikamenti, në çfarë do lloj vendi që ai ndodhet. Një avantazh tjetër i tij është ofrimi falas pa asnjë kosto shtesë për klientët tan. Pra, çfarë përfitimi do të kemi ne nga ky aplikacion? Konsumatorët tan do të marrin shërbimin farmaceutik direkt në shtëpi, pa që nevoja të paraqiten në farmaci dhe pa u shqetësuar për kohën e marrjes së medikamentit. Faleminderit për vëmendjen.